rast. Oh, sa e bukur kjo me kajak. Ku jeni këtu, Florant? Shumë e bukur. Fakti që nuk dallohet mirë se ku jemi, mua më vjen mirë për këtë. Mm-hmm. Jemi në Ksamil, në pushime shtatori, kur nuk ka shumë njerëz dhe jo më kot të gjitha. Det shtatori. Ju të nxir se shtatori ka ti këtë që. Po, se kemi kaluar gjithë verën aty, është e kuptueshme. Mm-hmm. Por jo më kot të zgjodha një foto të Ksamilit. Madje un kam sjell disa foto të Ksamilit dhe nuk u shpërndava shumë në zgjedhje të alternativave, sepse doja të tregoja një anë tjetër të Ksamilit që në fakt shumë pak njerëz e njohin. Mendo, sot kush bën pushime ka shkuar paktën një herë në Ksamil. Mm-hmm. Ama 95% jam e bindur në këtë përqindjen time, mm-hmm. e atyre që shkojnë me pushime në Ksamil nuk kanë marrë asnjëherë mundimin të shkojnë brenda te ishujt. Pra, un kam sjell disa foto që janë brenda në ishuj. Mund t'i kalojmë, nëse mund t'i kalojmë, sepse janë shumë interesante. Brenda në ishuj, ishujt e Ksamilit, ishujt, katër ishujt e Ksamilit që kanë dhe emër, quhen ishujt e Tetranisit. Pra, ne i themi ishujt e Ksamilit, i bie më shkurt, i shohim nga brenda. Tu jemi brenda në ishuj, do të thonë në ishuj, në një nga ishujt që kemi shkruar. Ti thua brenda në ishuj duket sikur ka një derë dhe hapet dera, të zbarkojmë, pra të zbresim nga barka ja. Po është e vështirë se gabim, si shumë un kam qenë. Është Durrësit, se është kandideti, s'ka lidhje, por kurse këtu jemi duke shkuar te kalaja e Vivarit, ajo katër këndorja që është brenda në lagunë. Do të thonë, brenda kanalit të Vivarit që të nxjerr në det, po unë do doja ato fotot që janë ja, këto janë fotot me shkurre. Po. Do të thonë, këtu ne jemi brenda në ishujt e Ksamilit dhe ka një gjit vogël ku kemi vënë kajakun që ishte i mrekullueshëm. Po ta shikosh nga larg duket si një grop. Në fakt është një mini gji dhe këto pastaj janë fotot Sarandës. Jo, është ka qenë një ditë gati me stuhi, edhe ajo ishte plazhi Pulbardha, ajo që pam atje, por kuptohet ne shkojmë kur nuk ka njerëz që na pëlqen shumë ta shijojmë. Ja, domethënë, a mund ta besoj dikush që kjo ndodhet në Ksamil? Fantastike. Po ta vendos të shkuar që në Ksamil të mos rihet vetëm në breg, në plazh, por të hyjë atë, të vizitohet. Të hyjë në ishuj, të vizitohet në ishuj, të eksplorohet. Ta pushtojnë mirë thua ti. Kanë një florë mesdhetare të jashtëzakonshme. Po ka rrezik për shumë insekte, zhgjera çfarë mund të thashë? Absolutisht asnjë lloj rreziku. Absolutisht asnjë lloj rreziku. Asnjë lloj rreziku. Do të thotë njerëzit druhen edhe prej saj, ëh. Jo, ideala është sigurisht sepse natyra dihet që ka dhe ato detet. Nëse kanë frikë buburrecat, xhapikët, një dezinfektues, një fasho, një diçka me vete gjithmonë njerëzit. Shkonjave nuk është. Por unë mendoj që eksplorimi në vetvete nuk është pika më e fortë jona sepse gjithë ne kur shkojmë po pra, bëjmë këtë gjë. Po të shkosh në jal. Deri te shezlongu, të them ne mundësisht. Po të shkosh në jal, sepse jali është, le të themi, ai plazhi emblem që e përmendëm, pra Dhërmiu dhe jali. Të dyja plazhet, se Dhërmiu është shumë më i madh, po jali nga që është i vogël, ti thua, ç'a të bëj unë këtu? Po rri, po shullohem në diell dhe po lahem. Po të ngjitesh lart, ku ka qenë kjo rezidenca qeveritare? Dhe ti shkosh shkëmbinjve rreth e përqark leqe, edhe eksplorimi shkëmbinjve në vetë vete, pra ta shikosh jalin nga këndi, ka mini guva të vogla, ku mund të futet një trup njeriu, edhe mund të shikoj për mes atyre guvave. Ne kemi aq shumë albume me ato foto që ti po ta shikosh foton, nuk të duket sikur është bërë në jalë, se thua nga cili kënde ke marrë këtë foto. Flora e atyre shkëmbinjve, pra bimësia e atyre shkëmbinjve, në ditë të caktuar atë, në pjesë të caktuar atë verës, është e jashtëzakonshme. Nuk i di emrat e gjithë atyre luleve që rriten atje, po kemi foto pa fund të eksplorosh me një palë këpucë llastiku nga ato që zhytesh, që të mos vriten këmbët në përshkëmbinj, ti mund kalosh gjithë ditën duke humbur në për këto, le të themi, gjire të vogla, që rrethojnë të dyja krahat e plazhit. Pra, jali nuk ka vetëm shirin e akvariumit të plazhit. Krahun që shkon për nga Himara më shumë. Krahun që shkon për nga Himara më shumë, sepse un ka të paktën 25 vjet që shkoj çdo vit në jale, kam nisë 199-ën pas krizës Kosovës, organizuam me gjithë vullnetarët, atëherë organizuam një kamp të madh në jale. Aha. E fusha kuqe atje si për bërë, ma dje, 2 vjetë nuk në doli e kuqe ka duart. Dhe që atërë nuk i kam darë jales dhe asë gjithë dhe ke shumë drejtësht. Po, kjo është zgjedhje e njerëzve që nuk rrinë dot në një vënd, dhe? Dhe kjo është njerëzve, zgjedhje e njerëzve që pushojnë, duke mos nejtë me i vend. Ka njerëz që
se ne kemi edhe shoqëri dhe kështu që themi hajde më dalim po jo më se dume ne këtu. Sepse varet edhe çfarë viti pune ke pasur, jo, sepse ti nuk ka të bëj. Jo, është me njëri. Jo, është me njëri. Jo, është me njëri.